Vegas nuk ka. E ai s'e ka di se qajo diskoteka, veç sa delshe prap pak pi ma nalt, si stallë dukeshte. Hiç hije diskoteke s'kishte. U kall diskoteka në Kosovë, para, nuk e di sa ka, 2-3 muj para kësaj që u kall këtu. Po. Asnjë vdek nuk kishte. Asnjë. Se i ka plotësu herifi standardet. Se nuk e ka bo prej fabrikë qilimave, i ka vnu një tre drita, si ki n'koqan, edhe ka bo diskotekë. Edhe ça banë këto? I arrestun dy shqiptarë. U mundun me mish e me shpirt, që ta hedhin fajin dikun tjetër, po që nuk ju dhezi këtë radhë. Se përherë, në fund fajtor ka dalë shqiptari. Në Koçan ka ndodhë, Kreshnik Bektashin pi Kërçove arreston. Kryetarin e komunës ju desh 3 ditë kryeministri për t'i bo tanë atë presion qytetar, gazetarët për me arrestu. A Kreshnik Bektashin shkun e murën qatë ditë. Asnjë sen mu s'më lidh me Kreshnik Bektashin, se këto mundet me folë qatë du. Asnjë sen. Asnjëherë, sa ka qenë ministër ai, unë as intervistë nuk i kom bo. Asnjë lloj kontakti.